edhe ishim aty tek përshtatja juaj me kulturën dhe sidomos me sistemin arsimor amerikan. Matematika është një lloj kudo, por kultura, komunikimi, sistemi janë ndryshe. Si përballuat? Kjo ishte domethënë ndoshta ai mali më i lartë që duhet ta ka përceja, por ajo që më ka ndihmuar në jetë ka qenë vullneti i madh, edhe ka qenë durimi. Unë pa u nis kënjën e dija se ka probleme në të kuptimin e fjalës, domethënë duhet sakrificë e madhe, duhet punë e madhe, duhet kuraj e madhe për të. Ajo problemi më i parë që unë u përballova ishte gjuha. Domethënë që ndoshta ditët e para unë u regjistrova për të mësuar gjuhën angleze. Dhe pastaj ishte procesi i vlerësimit diplomës, që këtu e quajnë evaluation, sepse vetëm për të kyçur këtu në sistem, domethënë duhej të bëhet vlerësimi i diplomës. Vlerësimin e diplomës domethënë e fillova, është një agjenci e licencuar amerikane, që domethënë në fakt është edhe botnore që mund të quhet Board Education Service në New York, dhe aty fillova domethënë hapat e parë procedurës për të bërë domethënë vlerësimin e diplomës. E gjithë kjo vlerësimi i diplomës në farë mënyrë nuk mori shumë kohë, sepse procedurat ishin shumë të shpejta dhe diploma u vlerësua në fakt 100%. Biles kisha akoma kredite të lëndës matematike më shumë se sa alle kërkonin këtu për këta. Por ajo që duhe ishte sepse neve duhet të certifikohemi, domethënë këtu e quajnë Michigan Test for Teaching Certificate. Çdo shtet i ka atë testin e vet që inkuadrohet, domethënë hyn gjuha, lënda e matematikës, ligjet, historia amerikane kështu me radhë. Pra janë 4 provime, atëherë kanë qenë se her pas here ndryshojnë. Dhe unë faktikisht mas 2 vitesh i përfundova të gjitha këto, domethënë edhe mësimin e gjuhës. Normalisht se gjuha mësohet me vite, por aq sa më duaj, i kalova ato provime dhe filmas, domethënë jo pak më pak se 2 vite, mora edhe certifikatën dhe isha gati për të dalë në punë. Ajo që prap isha i pa fat, ndoshta në farë mënyrë sikurse gjenerata 91, kohë luftët isha, sepse këtu në Michigan ishte një krizë e madhe, 2007-2008, që njerëzit domethënë shpërnguleshin nga Michigani, numri i nxënësve domethënë zbritste, dhe pastaj nuk kishte aq kërkesa për të punësuar. Pra mori edhe pak kohë, domethënë ja 2 vite të tjera, dhe pastaj unë kisha fatin e mirë që unë jofa me 2 shqiptar të mirë, domethënë duhet i falenderoj për përkrahjen dhe për ndihmesën, sepse në ato momente të duhet dikush që të drejtoj, dhe ajo është profesori shumë i nderuar dhe miku im i përjetshëm, zotnia Altin Zaloshnja, që atëherë ishte domethënë në departamentin e gjuhës angleze në Eureka Community Schools, dhe është profesoresha shumë e nderuar dhe është një majlësore dhe një edukatore e jashtëzakonshme që fatkeqësisht komuniteti shqiptar nuk e din edhe aq shumë për ta. Është një edukatore e shquar, Rozë Sinishtaj, e cila është profesoreshe e gjuhës angleze po ashtu në Eureka. Pra, këta kanë qenë 2 njerëz, domethënë, të cilët në një farë mënyre më kanë përkrahur në momentet në ditët e para kur unë hyra në sistemin e mësimdhënies, dhe ata domethënë më kanë përkrahur me duke më dhënë udhëzime për shumë rregulla që ndoshta unë kisha ndëgjuar, apo s'kisha ndëgjuar, i kisha mësuar, apo nuk i kisha mësuar, apo i kisha përvetësuar, apo jo. Dhe vërtet domethënë kanë qenë domethënë njerëzit të cilët i mbaj mend për të mirë, domethënë në rrugtimin tim. Më njëherë mas që kam filluar të punoj, domethënë të japim mësim këtu në gjimnaz, në një farë mënyrë unë ndjeva më i relaksuar, më i qetë, dhe ata që kërkojnë nga unë ishte balancimi i familjes, domethënë Anton, familje,
familje punë dhe punë studime, sepse unë i kisha vë qëllim vetit që të vazhdoj studimet dhe me njëherë do më thënë, mbas kohë shumë shkurtër, unë automatikisht u regjistrova në Wayne State University për të vazhduar për master në radhë të parë, pra isha me kohë plot, nuk isha part-time, po me kohë plot, do më thënë paraditet deri në orën 2:40, 2:45, do më thënë në orën 3 delja nga puna, në orën 4:30 kisha orë, do më thënë ligjeratat, dhe këtë punë e kam bërë, do më thënë, masi mora, do më thënë, u diplomova për magistratur, gjatë kohës që isha duke përfunduar magistratur, u regjistrova për doktoratur dhe vazhdova studimet edhe aty dhe faktikisht dikun 5 vite e gjysmë isha përveç familjar, punëtor dhe isha edhe student. Dhe vërtet kanë qenë ditë dhe net pa gjumë, kanë qenë momente ndoshta shumë stresueme. Unë e di, bile duhet ju kërkoj falje ndjes edhe familjes time, sepse ndoshta edhe në momente janë që nuk ke mundësin ta shpreshat dashurinë për fëmijët aq sa duhet, ose për familjen tu jesh afër, aq se shpeshherë ata kur u zgjoheshin me shkon në shkollë, unë isha në punë ose kur u kthesh ata ishin në gjumë, gjatë kohës që unë qëndroja duke studiuar e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto kanë qenë, domethënë, sakrifica të mëdha, por asgjë nuk është krahasuar me kënaqësinë e realizimit të qëllimeve, sepse njeriu në një farë mënyrë i vën vetes qëllim dhe atë qëllim që unë ja vura vetes, edhe kolegët e mi që më kanë njohur mbrapa, unë ju kam thënë ose do t'i hyj, domethënë, rrugës time të arsimit, sepse besoj se arsimi është fuqia dhe është një element më i madh dhe më i fortë i njerëzimit për të drejtuar në rrugën e dur, për të çuar në dijen dhe diturinë që duhet. Dhe unë i kam vënë një detyrë vetes, i patavu që nëse nuk mund të realizoj, do kthehem përsëri mbrapa. Ndoshta më mirë të ken të kthehem mbrapa. Dhe kështu pastaj vazhdova, kalova domethënë punësimin nga gjimnazi në për universitet e kështu me radhë. Doktor, cila ka qenë sfida më e madhe gjatë rrugëtimit tuaj akademik, pra për arritur titullin akademik? Një sfidë, gjithsesi një çështje që ka qenë ndoshta kapën gosh shpeshherë është se nuk kam pas kohë t'ju dhuroj familjes aq kohë sa vërtet ata kanë meritua. Unë vërtet do t'i falenderoj nanën time që jeton me ne këtu, do t'a falenderoj edhe bashkëshortën time që me kanë përkrahur jashtëzakonisht dhe ata kanë ditë se kur kanë mundësi të flasin me mua dhe kur nuk kanë mundësi të flasin me mua në kuptimin e fjalës. Kur kam qenë unë i nxanë, domethënë me studime dhe me punime, ata vetëm thjesht më kanë nejë gati, edhe me ushqime, me çdo gjë, thjesht unë kam qenë në një farë mënyre si mysafir në shtëpinë time. Por normalisht jo duke mos i hillur më shpinë, sepse atë kujdesin, edhe pse s'kam qenë ndoshta ndonjëherë prezent, kujdesin dhe drejtimin e familjes jam munduar ta mbaj, sepse familja për mua është gjëja më e shtrenjtë. Çdo të thotë për ju, doktor Lajçaj, të punosh në universitetin më të mirë të Shtetit Bashkuar të Amerikës në UVM? Të punosh në universitet është një nder, por është një përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe. E them është përgjegjësi jashtëzakonisht të madhe sepse ti jo vetëm se je një mesimdhënës aty, jo vetëm se je një ligjërues, pra para vetes nuk ke vetëm student, aty ke inxhinierët e së armës, ke mjekët e së armës, ke avokatët e së armës, ke domethënë e gjithë trurin dhe elitën gjithësisht, ti je pjesë e formimit të një gjenerate që të cilët duhet të kontribuojnë për këtë vend, ose edhe më tej. Dhe përgjegjësia është jashtëzakonisht e madhe. Pra aq sa është nder, është vërtet përgjegjësi. Dhe çdo ditë që unë dal nga shtëpia dhe nisem për në punë, gjithmonë mendoj të gjej diçka ndryshe sot që të ndikoj sadopak tek një student në ndryshimin pozitiv të jetës tij, ose ndryshimin pozitiv të perceptimit të mënyrës të jetuarit ose të mënyrës së mësuarit, dhe të mënyrës
se si ta zbatoj ata çfarë mëson. Pra, është vërtet një përgjegjësi jashtëzakonisht e madhe. Pse matematika është kaq e rëndësishme, jo vetëm për sistemin arsimor, por edhe për jetën? Si kufizoni ju matematikantët rëndësinë e saj? Fillimisht, në vitet, domethënë, në mësimit fillor, 4 vjeçar, 8 vjeçar, derisa kam filluar në vitin e parë gjimnaz, që këtu është klasa e 9, e kam pasi një land, si të gjitha landet, me duke se ishte pak ma interesante, por për mua ishte duke edhe ma lehtë se të tjerat. Është çuditërisht, në atë kohë historia ka qenë për mua ma mizere se sa vetë matematika, sepse ndoshta ka qenë edhe një shkak tjetër se historinë neve mësonim të popullit huaj ku shqiptarët na quhenin si të rendit të dytë. Por megjithatë, unë duhet të them këtë. Nuk është se unë e pëlqej matematikën dhe nuk është se vetëm se unë e dua, por unë mendoj se matematika të mëson në një farë mënyre të logjikosh ma shumë, të gjykosh ma mirë, dhe të formon si njeri ma të drejtë, sepse ai që merret me matematikë, për shembull, nëse do të vërtetosh një teorem, do të zgjidhësh një problem, ti duhet kohë, duhet përkushtim dhe duhet të kesh durim. Shpesh herë mendon se je në rrugën e drejtë për ta zgjedhur një problem, dhe shpenzon orë, ditë, javë, dhe nuk arrit deri tek zgjidhja, dhe në një farë mënyrë ai nuk të lejon të dalësh nga e vërteta. Dhe si e tillë, ajo vjen edhe e pjeket me karakterin tënd, dhe mua më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë që të krijoj dhe të formoj karakterin tim si një njeri, domethënë, që e besoj të drejtën, që një njeri që punon me integritet, integritetin, domethënë, kuptimin e mirë të fjalës, që të bash punë të mira, edhe atëherë kur mos ti jesh në vëzhgim, dhe shoh se matematika është bazë çdo shkence, është bazë e shkencave mjekësisë, është bazë e shkencës informatikës, shkencave biokimike, është bazë e shkencave elektronikës e kështu me radhë. Pra, në çdo hap, në çdo vend, dhe çdo gjë që neve përdorim gjatë jetës, aty ka matematikë. Dhe në një farë mënyre, kjo ka ndikuar pozitivisht për formimin tim personal dhe profesional dhe për formimin tim si karakter dhe ai që jam sot.